Oso kukën i elektarit, pashën pash për i bjen pazarit, gjithë pasti vjen shpata dekës, të kotona i gurit lekës. Mraba i shkon që i birit mirit, taro plumbi i jugumirit. Mande i vin dy remizore, dy djelmoqa prej zagore. Ka qeldo da e kërë një gila, rritën motë si karajfila. Po athu e një një të kimezi, që ka balin si sini, që ka synin si dui, që ka shpatullat si ari. Aja është qoku Markoldinit, prej ka bashkët duka gjinit. Dan me nejshe një i jupë që haja, galo keshi e sinan haja. Vuksan gjelje me zeneli, e ndër gjitha por si ullë drite, prej Markola prej mirë dite.